Jemi këtu me artistën Anila Kati, e cila ka hapur një ekspozitë me 55 punime. Çfarë mund ta thoni më shumë lidhje me ekspozitën? Çfarë mund them unë më shumë? Punët flasin vetë, s'ka nevojë të flasun, se për ndryshe nuk do ashtu. Unë mendoj që ka dalë një ekspozitë e këndshme për vizitorët e shumë që kanë ardhur ta shikojnë. Dhe ka një frym tjetër, sepse këto punë janë punuar në Itali. Kështu që detyrimi që sjellin edhe arjen e ati vëndi, sigurisht ka edhe atë prej ardhjen time shqiptare, që unë kam shumë dërthurur me ikonat, artin tim abstrakt, për ta dhënë në një formë të re, me qënë se unë kam punuar edhe me restaurimin e artit bizantin, dhe ajo duket nën të, që unë kam thithur gjëra që më kanë interesuar mua si element qoftë ngjyrës dhe të kompozicionit, që unë i kam transmetuar pasaj në artin tim. Çfarë mesazh do të përcjellë ekspozita? Mesazhi është pikërisht kjo, e drejtuar drejt ardhasve dhe të gjithë ata që duan artin, që ka shumë forma të reja arti, që njeriu nuk duhet të, ose artisti më mirë, nuk duhet që të mbyllet në klishet çfarë mund të jetë art. Ajo është një hapësirë që çdo artist duhet të gjejë veten e vet dhe të shprehi pa komplekse artin e vet. Kjo është mesazhi. Sa ditë do qëndroi hapur ekspozita? Ekspozita ishte për dy javë, nga është hapur që nga data 1 maj deri në 15, për arsye se pati shumë kërkesa nga vizitor, atëherë u shty edhe për dy javë të tjera, kështu që do të ngelet e hapur deri në 30 maj. Mund na flisni diçka në lidhje me veten, për artin, për punët tuaja të tjera përveç kësaj ekspozite? Unë kam mbaruar liceun artistik Jordan Misja në vitin 75, për arsye politike nuk mu lejua të vazhdoja. Dhe unë e rimora ndërën time në vitet 91, kër unë shkova, emigrova në Itali, edhe me qëllimin për të rinisur ndërën time të prerë. Dhe atje e studiova, në fillim kam punuar me restauro, dhe pastaj kam hyrë në Akademinë e Arteve, për artë abstrakt, ku kam punuar për 6 vjetë atje, mbasi u diplomova, kam bërë shumë ekspozita, që nga grupi Donatello, me rastin e vllazërimit të qytetit të Tiranës me Firencën, u bë një ekspozit ku u thirën artist italian që jetojnë në teritorin e Italisë, edhe aty kam qenë pjesë marrëse, edhe në shumë ekspozitat të tjera, dhe më thënë kam qenë aktive deri në fund të viteve që unë kam qëndruar në Firenze, dhe më thënë deri në 2006. Më vonë, mbas një periudhe që unë erdha dhe këtu në Tiran, kam bërë një ekspozit në Shqipëria sot me Alio Sekum, Ben Theodosin dhe artistë të tjerë të persekutuar të regjimit komunist. Unë kam shkuar drejt Anglisë, që nga 2006, atje jam specializuar në visual art edhe në installation, dhe më thënë instalacion, në three dimensional. Sigurisht unë kam vazhduar aktivitetin tim si artiste dhe në Angli, e kam hapur atë dimensionin, kam filluar që nga arti abstrakt, po ajo spacio, dhe më thënë ajo hapsira është pa fund, si që thash edhe në filim, që artisti nuk mbaron së zbuluar i vetën e... Pra, këtu mund qikoni një instalacion, që në me kam bërë në periudën me italisë, të mërë shumë me design, dhe të dini që në akademi nuk ke vetëm një drejtim në edukim, dhe më thënë unë kam marë për design, për restauro, për histori me artit, për pedagogjin, si duhet trajton smit, edhe shumë të tjerë fotografin, edhe shumë dekë të tjera që janë komplementare, që plotësojnë, si të thuash,
botën e një artisti. Pikët e fortat, karakterit tim jam që unë jam këmgullse, në kuptimin që e tregon edhe kjo që mbas 5-17 vjetës që unë isha e detyruar të isha punëtore në kohën e komunizmit, unë vazhdova andrën time. Dhe me thënë kjo tregon që unë jam këmgullse në rrugën time. Pikë e dobët, mbas jam shumë e sinqertë. Çfarë ju frymëzon në jetën tuaj të përditshme dhe natyrnar? Da keni ju një lider? Unë në botën e artit sigurisht që kam parë shumë artistë kontemporan dhe tek dikush më pëlqen diçka, tek dikush, por unë nuk mund të them që kam një lider unik. Unë kam shumë pjesëza që i kam marë nga artistë që mua më pëlqejnë. Flas për artin tim. Muza është një diçka shumë tekanjose, atë duhet një farë mënyre ta mësosh se si ta kapësh. Është një shkollë më vete dhe janë gjëra nga njërë të parënsishme që nga të smojnë fantazin time, që unë takoj në momente që nuk kanë as orar, as janë ato më ngasmojnë fantazin dhe nga jo, unë prodhoj diçka, bëj diçka. Çfarë mendoni për rrjetet sociale? E përdorni Facebook-un, emailin, internetin? Po, po. Unë mendoj që me qenë se sot shqiptarë dhe gjithë bota është e lidhur me këtë rrjetë, që është një gjë shumë e mirë, që komunikimi është më i shpejtë në kohë reale, mund të komunikosh me miq që janë në anën tjetër të globit, në çdo vend. Dhe kjo është një gjë e mirë, unë them, që komunikimi sjell gjithmonë zhvillim të mendjes në radhë parë dhe pasaj edhe të eksperiencave. Sigurisht unë kam dëshirë që miqët e mi që edhe nuk janë prezent në ekspozit, ti shikojnë në përmjet internetit punët e mija, një pjesë punëve të mija. Sigurisht punët originale nuk janë asë njëherë të si që të paraqitet nga një fotografi, por është më mirë se asgjë. Ju nuk jetoni në Shqipëri, nuk e di sa mund të na flisni, në kohët e fundit në Shqipëri është përhap shumë dhuna në rrugë dhe në familje. E kam dëgjuar. E kam dëgjuar dhe kjo gjë sigurisht nuk është një diçka e përqyeshme për asnjëri, edhe është kjo tregon që këtu në Shqipëri ka akoma probleme sociale, sepse edhe njeriu gjen këto mënyra që janë të papërqyeshme për të mbijetuar. Domethënë duhet të krijohen më tepër struktura, mendoj unë, për të krijuar një mirëqenie shpirtërore që njerëzit mos arrin të bëjnë këto gjëra që janë të papërqyeshme kudo.